Elbasani, i ndodhur në mesin e Shqipërisë, fal bukurinë natyrore, bashkëtesë fetare dhe traditë. Një qytet ku janë të gërshetuara mjaft të bukur, këto karakteristika që bëjnë tërheqës për turistët dhe vizitorët. Ajo me të cilën njihen fillimisht e që përfaqëson ndjenjësisht këtë qytet është kalaja 2000 vjeçare, së bashku me muret rrethuese që tregon për rëndësinë ushtarake të qytetit në periudhën e hershme osmane. Në brendësi të kalas, aty ku ndodhen tre objekte kulti, gjendet një lagje e banuar me rrugicat e vjetra dhe shtëpit e ruajtura mjaft mirë, ndërsa kulla e Sahatit brenda mureve të kalas është një objekt më shumë se një shekullor. Shpesh është bërë pikë referimi për takimet mes të rinjve, turistëve apo vetë qytetarëve Elbasanas. Zhvillimi i tregtisë ka qenë karakteristike e këtij qyteti që prej shekullit të 17. Prodhimet e qytetit të Elbasanit gjenin treg shitjeje si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Madje, ai është qyteti në të cilin është organizuar edhe panairi i parë në vitin 1381. Elbasani shuhej për lëkurat e ngjyrosura, punimin e mëshinit të hollë, saftianit të butë dhe qoseles me shkëlqim. Kazazët njihen si zeje mjaft e vjetër për përpunimin e mundafshit dhe pambukut, po kaq e vjetër është edhe zeja e samargjinëve. Elbasani është gjithashtu një nga trevat më të pasura etnofolklorike të Shqipërisë. Kjo trev numëron 37 lloje kostumesh popullore autentike me mbi 10 variante. Vetëm në qytetin e Elbasanit këndohen 209 këngë popullore, bazuar në krijuesit korifejnë të kësaj muzike, si Isuf Myzyri, Leks Vini, Mustafa Bodini e të tjerë. Qyteti Elbasanit konsiderohet si një nga vatrat më të rëndësishme të luftës për liri dhe çlirim kombëtar. Ai shquhet edhe si qendër e fuqishme arsimore dhe kulturore. Shkolla Normale Pedagogjike në Elbasan i hapi dyert për herë të parë më 1 dhjetor 1909 si e para shkolle mesme kombëtare në gjuhën shqipe. Teatri Skampa është ndërtuar në vitin 1938 nga Xhavit Bejbi Çaku dhe ka një kapacitet prej 292 vendesh, ndërsa Muzeu Kostandin Kristoforidi është ngritur në vitin 1978 në kuadër të 100 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në fund të shekullit të 16, në Elbasan numëroheshin jo pak, por 46 xhami, të cilat për nga numri banorve e radhisnin si qytetin e parë të këtij lloji në perandori. Xhamia e Portës së Kalas u ndërtua nga Sultan Mehmeti i dytë në vitin 1464, ku u rindërtua Kalaja Elbasanit, ndërsa Xhamia Mbret konsiderohet si objekt i kult simbol për muslimanët në Elbasan. Pjesë e traditës është edhe kuzhina tipike elbasanase, ndër gatimet tradicionale dominojnë tavkosi, paçe koke, gjeldeti me përshesh, qumështur si dhe të famshmet ballokumet Elbasanit. Në Elbasan i gjenë të gjitha këto, shumë histori, tradit dhe kultur, të ndërthurura me bukurit natyrore të krastës, malit të vashës dhe lumit shkumbin. Por mbi të gjitha, ligjat e Elbasanit, me vlera të mëdha terapeutike dhe kurative. Mosha e ujrave termale llogaritet në rreth 5 shekuj. Ligjat e Elbasanit ofrojnë resurse natyrore dhe njerëzore të admirueshme. Ato janë shumë të frekuentuara edhe sot. Vajsa shpejto, umbis nata, unë kitë gjanë nuk e kam prit.